Që prej datës 22 janar, hyrja drejt Kosovës bëhet vetëm me 3 doza vaksine, ose me një test PCR përveç 2 dozave të vaksinës. Por kjo masë vendosur në kufi është bërë penges jo vetëm për lëvizjen e lirë të qytetarve, por edhe për aktivitetin ekonomik të bizneseve. Sokol Gjini është një sipërmarrës në zonën e Kuksit, që eksporton drejt Kosovës pjesë kompjuterike dhe produkte ushqimore. Ai tregon për Vision Plus se deri tani nuk ka bërë asnjë rrugë tregtare dhe se asnjë prej punonjësve nuk i ka të vaksinuar me të trija dozat. Masa shtrënguese, kuptohet që ato kanë ndikuar negativisht. Që kur u vonte masa, edhe bizneset, po themi të shumicës, pra ata që punojnë me sasi, edhe këto bizneset e vogla që punojnë me produkte, nësha ma në sasi ma të vogël, kanë pas pengesë sepse është pengu lëvizja. Dhe shumë pak njerëz ata që janë ata që mund të lëvizin, që kanë edhe vaksinën e tretë, janë shumë pak. Të njëjtën thirrje që qeveria Albin Kurti të reflektoi dhe të tërheq këtë vendim bën edhe Albert Nasto, kryetar i shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm. Jemi drejtuar me një letër të hapur zotit Albin Kurti, kryeministri i Kosovës dhe qeverisë së tij për çështjen e mbylljes doganave në mënyrë të papritur dhe në mënyrë të paprecedent. Sipas tij, puna e bizneseve gjatë këtyre ditëve nën këto masa ka rënë me gati 20%. Ka shkaktuar një dëm ekonomik dhe financiar, sidomos në bizneset e zonës Shkodrës dhe Kuksit, por dhe për biznesin kosovar, po gjithashtu dëmi ka qenë i madh, dëmi financiar, dëm ekonomik, por dhe një krizë mosbesimi. Hyrja në fuqi e masave u shoqërua edhe me protesta nga dhjetra qytetarë në Kukës, të cilët u kthyen mbrapsht nga autoritetet doganore sepse nuk ishin të vaksinuar me 3 doza. Por pavarësisht kësaj, qeveria e Kosovës nuk ka bërë hapa pas, duke argumentuar se kjo është një masë e nevojshme sepse rastet me COVID janë rritur ndjeshëm.